Ndërkohë që do të flasim pak për ndeshjet, sepse të çunat janë gjithmonë shok ata të skuadrave të ndryshme. Dje ka pasur lloj-lloj ndeshjes. Bayerni zhgënjeu bindshëm dje për ne tifozat e Bayernit. Milani luante gjithashtu po? Po, Milani luajti, po Milani të paktën doli kryelart nga fusha. Atëherë Krist. Nuk mund të themi të njëjtën gjë për sfidën mes Romës dhe Juventusit që u mbyll në barazim 2-2, por ishte edhe një herë lojtari më i mirë për Bardezin portugezi Cristiano Ronaldo që shënoi 2 gola duke shpëtuar nga humbja Juventusin. Ndërkohë, për kryeqytetasit e Romës debutoi nga minuta e parë shqiptari Marash Kumbulla duke zhvilluar një ndeshje në kufit e perfektes. Pjesa tjetër për mbrojtësinë e kombëtares shqiptare, edhe pse kishte përballë lojtar të një niveli të lartë, ishte e përkryer, duke bërë që Kulusevski të mos ndiejë fare në radhët e bardhëzimeve të Pirlos. Sa i përket takimit, pjesa e parë ishte tuajse e barabartë, ndërsa nisi me dy penallti, të cilat u akorduan për prekje të topit me dorë. Në fundin e pjesës së parë, Roma kaloi në avantazh për herë të dytë me anë të Veretu. Në minutën e 62, Juventus mbeti me një lojtar më pak pasi Rabiot u largua pas dy kartonëve të verdhë. Roma e rriti ndjeshëm presionin, por Juventus dhe në veçantë Ronaldo nuk u dorëzuan me portugezin që realizoi golin e barazimit me kokë në minutën e 69, duke i dhuruar një pikë kampionëve të Italisë. Barcelona e ka nisur sezonin e ri në La Liga me një fitore të pastër 4-0 dhe një kundështari të vështirë si Villarreali në Camp Nou. Holandezi Roland Koeman premtoi një revolucion në krye të katalanasve, duke larguar një emër të madh si Luis Suarez. Mes polemikave, kur Uruguayani realizoi 2 gola në 20 minuta në debutim me Atletico në Camp Nou, një 17-vjeçar si Ansu Fati bëri të heshtin kritikët, edhe pse ende në një moshë të re, sulmuesisht autori 2 golave të parë ndaj Villarrealit. Ndërkohë Lionel Messi shënoi golin e tretë me anë të një penalltie, ndërsa historia e ndeshjes u mbyll që në minutat e fundit të pjesës së parë me një autogol të miqve. Leicester City dha një goditje të rëndë Manchester City-t këtë të dielën në Premier League duke e mposhtur në shtëpi 2-5, një humbje e rëndë për skuadrën e Guardiolas, e cila vlerësohet si rivalja kryesore e Liverpool në garën për titull këtë sezon. Ndërkohë 5 gola tekniku spanjoll nuk i pësonte për i më shumë se 680 takimesh. Lojtari i ndeshjes ishte Jamie Vardy, i cili realizoi 3 gola, 2 nga të cilët me penalti. City kontrolloi topin, ndërsa rastet e rrezikshme i krijuan miqt, të cilët morën fitoren e dytë në po kaq ndeshje në kampionat. Më herët Tottenhami i Jose Mourinho-s u ndal në barazim 1-1 nga Newcastle. Ndërsa Paris Saint-Germain mori fitoren e tretë me radhë në kampionatin francez pas startit të dobët me 2 humbje të njëpasnjëshme. Kampionët e vendit gjetën ritmin duke u vënë tashmë në ndjekje të surprizës me emrin Renë. Parizianët mposhtën Rëms pastër 2-0. Pasi u la në hije sezonin e kaluar për një kohë të gjatë, Mauro Icardi shkëlqeu në këtë përballje, ndërsa ishte një riu që i dhuroi fitoren me 2 golat e tij. Tashmë Paris Saint-Germain numëron 9 pikë, 4 më pak se vendi i parë në klasifikim. Ishte kjo pasqyra e rezultateve të ndeshjeve të një dite më parë. Do të rikthehemi pas rreth 20 minutash për shumë zhvillime të tjera nga sporti.